Në vitin e 15 të mbretërimit të Qezar Tiberit, kur Ponc Pilati ishte qeveritari i Judes dhe Herodi tetrark i Galiles, dërsa vllajti Filipi tetrark i krahinës i Tures dhe Trakonitidës, kur Lisania ishte tetrark i Abilenës dhe kryepriftëri ishin Hanaj dhe Kajafa, Gjonit, birit të Zakaris, ju dha fjale Perëndis në shkretë të tirë. A i shkoj në mbarë krahinën për rreth Jordanit dhe u predikon të njerëzve që të pendoheshin e të pakëzoheshin që të faleshin mëkatet. Si që shkruar në librin e profetit Isaia. Një zë thëret në shkretë të tirë, bëni gati udhën për Zotin, drejtoni shtigjet e ti. Çdo lugindje të mbushet dhe çdo male kodër le të rafshohet. Drejtoni udhët e shtrembra dhe rafshoni rrugët e ashpra. Çdo njeri do ta shohë shpëtimin e Perëndis. Gjoni u thoshte turmave që vinin për t'u pakëzuar tek ai. Pjell në përkash. Kush ju mësoj, ti ikni zemërimit që po vjen. Tregojeni me vepra se jeni penduar. Dhe mos filloni t'i thoni vetes, kemi për atë Abrahamin. Unë po ju them se Perëndia mund t'i jap bijë Abrahamit edhe nga këta gur. Që tani pemve u është vënë sëpata në rrenjë. Çdo pemë që nuk jep fryt të mirë, pritet e hidhet në zjarr. Turmat e pyetën. Ç'duhet të bëjmë atëherë? Gjoni u përgjegj. Kush ka dy tunika, letja jap njërën atij që nuk ka. Ai që ka për të ngrënë, le të veproj po kështu. Erdhën për të pakëzuar edhe ta grambletësit dhe i thanë. Mësues, ç'duhet të bëjmë? Ai u tha. Mos mblidhni më shumë nga që ju është ngarkuar. Edhe disa ushtarë pyetën. Po ne, ç'duhet të bëjmë? Gjoni u tha. Mos i merrni askujt gjë me dhunë dhe duke mashtruar, por kënaquni me pagën tuaj. Populli ishte në pritje dhe të gjithë mendonin në zemrat e tyre se mos Gjoni ishte Krishti. Atëherë Gjoni u tha. Unë po ju pakëzoj me ujë, por vjen dikush më i fuqishëm se unë, të cilit unë nuk jam i denjë as t'i zgjidh sandalet. Ai do t'ju pakëzoj me shpirtin e shenjtë dhe me zjarr. Ai mban në dorë terblotën për të ndarë grurin nga kashta. Grurin do ta mbledh në grunarin e tij, ndërsa kashtën do ta djeg në zjarrin që nuk shuhet kurrë. Gjoni ia shfallte lajmin e mirë popullit edhe me shumë porosi të tjera. Kur u pakëzua gjithë populli, u pakëzua edhe Jezui, dhe kur po lutej, u hap qielli. Dhe mbi të zbriti shpirti i shejt në trajt trupore si plumb. Atëherë u dëgjua një zë nga qielli. Ti e biri im i dashur, me ty jam i kënaqur. Herod tetrarku, të cilin Gjoni e kishte qortuar për shkak të Herodiadës, gruas së vllajt të vet, si edhe për të gjitha të këqijat që kishte bërë, bëri edhe këtë të keqe. E futi Gjonin në burg. Por Jezui e filloi shërbesën e vet, ishte rreth 30 vjeç. Jezui në pandeknin se ishte biri i Jozefit. Jozefi ishte bir i Eliut, bir i Matatit, bir i Levit, bir i Melkiut, bir i Janait, bir i Jozefit, bir i Matatis, bir i Amosit, bir i Naumit, bir i Esliut, bir i Nagajt, bir i Mahatit, bir i Matatis, bir i Semeinit, bir i Josekut, bir i Jodës, bir i Joananit,
bir i Resës, bir i Zorobabelit, bir i Salatielit, bir i Nerit, bir i Melkiut, bir i Adiut, bir i Kosamit, bir i Elmadamit, bir i Erit, bir i Jozueut, bir i Eliezerit, bir i Jorimit, bir i Matatit, bir i Levit, bir i Simeonit, bir i Judës, bir i Jozefit, bir i Jonamit, bir i Eliakimit, bir i Meleas, bir i Menait, bir i Matatës, bir i Natamit, bir i Davidit, bir i Jeseut, bir i Jobedit, bir i Bozit, bir i Salait, bir i Naasonit, bir i Aminadabit, bir i Adminit, bir i Arnit, bir i Esromit, bir i Faresit, bir i Judës, bir i Jakobit, bir i Isakut, bir i Abrahamit, bir i Tarait, bir i Nahorit, bir i Serukut, bir i Ragaut, bir i Falekut, bir i Eberit, bir i Salait, bir i Kainamit, bir i Arfaksadit, bir i Shemit, bir i Noeut, bir i Lamekut, bir i Matusalait, bir i Enokut, bir i Jaretit, bir i Maleleelit, bir i Kainamit, bir i Enout, bir i Shetit, bir i Adamit, bir i Perëndis. Jezui, plot me shpirtin e shenjtë, u kthye nga Jordani dhe shpirti i shenjtë e qoi në shkretë të tir. Atje u tundua nga djalli për 40 ditë. Gjatë këtyre ditëve nuk hëngri asgjë dhe kur kaluan ato ditë e mori uria. Djalli i tha, nëse je biri i Perëndis, thuaj këtij guri të bëhet bukë. Por Jezui ju përgjigj, shkrimi i shenjt thot, njeriu nuk jeton vetëm me bukë. Pasaj djalli e ngjiti lart, i tregoi të gjitha mbretëritë e botës në një qast dhe i tha, unë do të tajap gjithë pushtetin dhe lavdin e tyre, sepse më është dhe në mua, dhe unë mund t'ja jap kujt të dua. Gjithë shka do t'jete jotja, nëse bie në gjunj para meje. Dhe Jezu i tha, shkrimi i shenjtë thot, adhuro Zotin, Perëndin tënd, dhe shërbej vetëm ati. Pastaj djalli e qoi në Jeruzalem, e vuri në pikën më të lartë të tempullit dhe i tha, nëse je biri i Perëndis, hidhu që këtu, sepse shkrimi i shenjtë thotë, do t'i urdhëroj engjëjt e ti të të ruajnë, dhe do të të mbajnë në duart e tyre, që mos të të ndesh këmba në gurë. Por Jezui ju përgjigj, shkrimi i shenjtë thotë, mos e tundo Zotin, Perëndin tëndë. Pasi e tundoi Jezuin me të gjitha mënyrat, djalli u largua prej tij për një farë kohë. Jezui u kthye në Galile me fuqinë e Shpirtit të Shenjtë. Dhe për të u hap fjallën në mbar rrethinat ati vendi. A i mëson të njerëzit në për sinagogët e tyre dhe të gjithë e përlëvdonin. Jezui shkoj në Nazaret, atje ku ishte rritur. Ditën e shtunë, si pas zakonit, shkoj në sinagogë.
u ngrit për të lexuar dhe i dhan librin e profetit Isaia. Ai e hapi librin dhe gjeti vendin ku ishte shkruar. Shpirti i Zotit është mbi mua, sepse ai më ka vajosur për të shpallur ungjillin të varfërve. Më ka dërguar për të shpallur robërve lirinë dhe për të kthyer të verbërve shikimin, për të çliruar të shtypurit dhe për të shpallur vitin e hirit të Zotit. E mbylli librin, ia dha shërbestarit dhe ul. Sytë të gjithëve në sinagogë ishin drejtuar tek ai. Jezui filloi të thoshte: Sot u përmbush kjo pjesë e shkrimit të shenjtë që e dëgjuat me veshët tuaj. Të gjithë flisnin mirë për të dhe mrekulloheshin nga fjalët plot hir që dilin nga goja e tij, edhe thoshin: A nuk është ky i biri i Josefit? Jezui u tha: Ju do të më përmendni padyshim këtë thënie. Mjek, shëro veten. Bëj edhe këtu në vendin tënd çfarë kemi dëgjuar se ke bërë në Kafarnaum. Dhe vazhdoi: Me të vërtetë po ju them se asnjë profet nuk pranohet në vendlinjen e tij. Por me të vërtetë po ju them, në kohën e Elias kishte shumë vejusha në Izrael, kur qielli ishte i mbyllur për 3 vjet e 6 muaj, kur nëmbar tokën e razia e bukës. Me gjitha të Elia nuk që dërguar të kasnjëra prej tyre, por vetëm në Sarepta, në tokën e Sidonit, dhe një grua e ve. Në kohën e profetit Elise, kishte shumë të lebrosur në Izrael, e me gjitha të asnjëri prej tyre nuk u pastrua, por vetëm Namani nga Siria. Të gjitha tha që ishin në sinagog, u mbushin me zemrim kur e dëgjuan këtë. U ngritën, e nxorën një qytetit dhe quan në majtë të kodrës ku ishte ndërtuar qyteti i tyre që ta hidhnin në humner. Por Jezui kaloi përmes tyre dhe u largua. Jezui shkoi në Kafarnaum, në një qytet të Galilesë, dhe po i mësonte njerëzit ditën e shtunë. Ata mahniteshin nga mësimi i tij, se fliste me autoritet. Në sinagogë gjende një njeri që ishte i pushtuar nga shpirti i një demoni të ndyrë. Ai bërtiti me zë të lartë: Çfarë ke me ne, o Jezui i Nazaretit? Ke ardhur të na shkatërrosh? Unë e di kush je. Ti je i shenjti i Perëndisë. Por Jezui e qërtoi e i tha: Hesht, e dil prej ti. Shpirti i ndyrë e përplasi njeriu në mes të turmës dhe doli prej tij pa dëmtuar. Të gjithë u mrekulluan dhe i thoshin njëri tjetrit: Ç'është kjo fjalë? Ai urdhëron shpirtrat e ndyrë me pushtete, me fuqi dhe ata dalin. Dhe për të u hap fjala kudo në ato rrethina. Jezui u ngrit, doli nga sinagoga dhe shkoi në shtëpinë e Simonit. Vjera e Simonit ishte e sëmur me ethe të forta, prandaj i u lutën që ta shëronte. Jezui u përkul mbi të, qortoi ethet dhe ato e lanë. Ajo ngrit me njëherë dhe filloj të shërbente.
Në Perëndin të Diellit, të gjithë ata që kishin të sëmurë që vuanin nga sëmundje të ndryshme, i sillnin te Jezui. Ai vendoste duart mbi secilin prej tyre dhe i shëronte. Prej shumë vetave dilnin shpirtra të ndyrë që përtisnin. Ti je biri i Perëndis. Por Jezui i qortonte dhe nuk i lejonte të flisin, sepse ata dinin se ai ishte Krishti. Kur agoj dita, Jezu i doli nga qyteti e shkoj drejt një vëndit të shkret. Një turme madhe shkoj për ta kërkuar dhe kur e gjetën, nuk donin që a i të largoj për tyre. For Jezu i u tha, më duhet ta shpallu ngjillin e mbretërisë Perëndisë edhe në qytetet e tjera, se për këtë gjë jam dërguar. For therefore am I sent. Dhe predikonte në për sinagogat e judes.